Humbje patrëgueshme, ndjes, ngushëllim dhe drejtësi. Këto ishin fjalët e kryeministit Edi Rama drejtuar familjes së Klodian Rashës, i vrarë nga një efektiv policie, ngjarje të cilën Rama e quajti tragjike, një episod i shkëputur dhe fatal. Kryeministri shpjegoi dorëheqjen e kërkuar nga ministri i punëve të brendshme, Sander Leshaj. Ministri i brendshëm ka informuar dhe më ka vënë dispozicion dorëheqjen e tij. Dhe jo vetëm për të larë gojën, por duke shpjeguar pse tërheqja e tij nga posti i lartë ishte rruga e duhur për të personalisht, për mua që i kam besuar detyrë dhe për qeverinë e për shumicën tonë qeverisë. I kam thënë presë të themë, se dhe kam dashur ta shohë në sy, ta dëgjoj dhe të ndëgjoj, dhe të jemi bashkë me të, në momentin e hedhjes këtij hapi të rëndësishëm. Jemi takuar dhe sot, dhe jam shumë krenar për sensin e përgjegjshmërisë qytetare dhe kuotën morale me të cilën e mat veten dhe detyrën e tij Sander Leshaj. Tjetër të ndash dhimbje me fjalë, tjetër të adresosh brengën me një gjest njërësor, qytetar, si shqiptar i mirë, duke përcjell për gjithë një mesazh ndjese që vlen sa 1 milion fjalë. U vra nga arma e shtetit, tha kryeministri, dhe ndjesa i takon shtetit. Autori do të hetohet në pavarësi dhe pa anësi të plot, theksoi Edi Rama, i cili fillimisht i dha përgjigje edhe deklarimeve për këtë vrasje nga presidenti Ilir Meta. Dhe presidenti i Republikës, që është në fakt prova më ulëritëse e përdorimit disproporcional të forcës së inatit politike personal në dëm të etikës institucionale dhe vetë ligjit, është një parafundit që duhet hap kamarën e gojës për sjelljen e policisë shtetit. Jo thjesht sepse është qysh kryet herës njëri ndër nxitësit dhe organizatorët atyre serialeve dhunshme që kujtova pak më lart, as sepse qoftë sa për syefaqe nuk e ka thënë kur një fjalë vërtet solidariteti për efektiva dhe policisë në presionin e dhunës, po sepse është njëri ndër shembujt më të këqij të sjelljes shoqërore dhe institucionale në historinë e shtetit shqiptar. Si të qoftë, është i parafundit në rast. Ndërsa Lulzim Bashës i tregoi kohën kur ishte ministri i brendshëm dhe u vran 4 protestues në bulevard. Dhe i fundit që mund t'jap gjykime morale e të bëj leksione karakteriale për se si duhet sjellë policia e shtetit apo se si duhet reagoj ministri i brendshëm. Pas ngjarjes tragjike të natës 8 dhjetorit, është kryetari kukull i opozitës, Lulzim Basha. Ministri i brendshëm i masakrës 21 janar, ku nuk ishte një polic patrullë që vrau njëri në mes natës një rrugicë periferike, në rrethana krejt absurde, po ishte qeveria, kryeministria, e kthyer një bunker me 10 gruzjare që vrau 4 protestues, krejt paqësor, kur protesta po shpërndahej, pa llogaritur sakatimin kafshëror të qindrave tjerë.